Një detyrë e re e pret. I shoqëruar nga ai që e ka propozuar, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Nga kjo e hënë, Erdi Veliu është drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Betohem për të mbajtur me nder flamurin e policisë së shtetit. Betohem. Angazhimin e ri thot se e ka marrë me përgjegjësi, por edhe me shumë emocion, të cilin nuk mundi ta fsheh. Kjo është një ditë shumë e veçantë për mua. Sot më është besuar detyra e rëndësishme e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit. Çdo oficer policie e ndron këtë ditë. Dhe nuk dua ta fsheh, e kam menduar edhe unë. Por sot e shoh si sfidën e jetës time, përgjegjësi ndaj qytetarëve dhe arsye që ma besuat këtë detyrë. Sipas drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit, uniformat blu ka nevojë për një ritëm të ri, më dinamik për të përballuar sfidat. Emrimi i Erdi Veliut u firmos këtë të hënë nga kryeministri Edi Rama. Ai më parë mbante postin e drejtorit të policisë Tiranë. Në një konkurs të zhvilluar pak ditë më parë për zëvendësuesit e ish drejtuesit të këtij posti, Haki Çakos, Veliu doli i pari në listë, ku ju dha dhe grada drejtues i parë, pasi mori pikët maksimale. Kujtojmë që posti mbeti vakant pas shkarkimit në fillim të muajit janar të Haki Çakos nga detyra e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Ish drejtori i drejtorisë vendore të policisë Tiranë, drejtues Erdi Veliu, ka lindur më 2 mars të vitit 1972 në Delvin. Nga viti 1987 deri në vitin 1991, kreu shkollën e mesme ushtarake Skënderbej, ndërsa nga viti 1991 deri në vitin 1993 ka vazhduar studimet në Akademinë Ushtarake Skënderbej në Tiranë. Nga muaj janar 1994 deri në qershor të 1998, kryen studimet në Akademinë e Policisë në Ankara në Turqi. Krahas këtyre studimeve, diplomohet edhe në Fakultetin e Menaxhimit të Biznesit në Universitetin Ismail Qemali në Vlorë, studime të cilat i kreu në vitet 2003-2007 pas shkëputjes nga puna. Është diplomuar gjithashtu edhe në Bachelor Fakulteti Juridik. Ju falenderojmë për pranimin tuaj në ceremoni.